ka ndryshuar fare që Jo. nuk ka bindur kjo Dëgjom. Për asnjë Kam thënë edhe përpara, po e tham edhe tash, edhe po e përsëris. Me pyet Albin Kurtin, kur nuk i ndron këta krerë të opozitës. Edhe kur nuk i ndron këto parti që shto që janë i lënë të njetën. Pse? Ku ka ma mirë se e thirë zyre, të vjen zyre. Ti asë se qetë në Facebook të ndin hish, do me thonë, s'ki nevoj me kallëzu se për ty është e parënësishme, a i qetë të thotë, unë jam për të mirën e shtetit. Hajde de. Se, asi po, problemi është që jemi në një situatë ku jemi dhe e tashti, a mund të fajsojmë vetëm Kurtin për këtë situatë jo, more? Jo. Nuk është në lojë vetëm Kurti. Po pikërisht. Edhe pse është fitues. Pikërisht, Kurti i ka fituar zgjedhjet për shkak se jo keni qenë më adopt. Sakt. Për shkak se jo s'keni ditë. Kurti qeveris kështu për shkak se jo s'dini mi kallëzue se shiqa. Nuk e sfidoni. Gjithkohë në botë nuk thuhet rastësisht në politikë që opozita qeveris. Në fakt opozita qeveris. Mekanizmi kontrolli i llogaridhënies, po. Edhe me qenë se jo si opozit nuk dini të qeveresni, a i driblon me habitatin po pra, ku keni mungesa. Pikërisht. Edhe me qenë se jo nuk jeni të interesuar që të mbledhni, që të mësoni, që të shiqa. Përfundimi është që Kurti vazhdon të metet. edhe po mbajtën zgjedhjet, Po mbajtën zgjedhjet, zgjedhjet nuk mbahen për vendin e parë. Po pra, nuk ndryshon kur gjë këta veç shpresojnë, a din cila betejë atyne. Hajtë mos pe zvoglojmë Kurtin pak, e tanaj na him pushtet, dyqysh, ja bojmë. Këtë problemi është mos pe kapëm pak pushtet. Po pse mi ju dhonë Kurti pushtet këtyne?